Muzeu Kombëtar i Pavarësisë në Vlorë do të ndryshojë fasadën. Bëhet fjalë për ngjyrën e godinës, e cila do të jetë po njësoj me ngjyrën që kjo godinë ka patur dikur. Në bazë të fotove të hershme, rezulton se godina e Muzeut Kombëtar të Pavarësisë ka patur ngjyrë gri, po këtë ngjyrë do të marrë edhe në vijim. Një faktile konfirmoi disa ditë më parë për televizionin 6+1 Vlora, edhe vetë drejtori i këtij institucioni, Istrev Dobi. Nga pjesa e jashme do të ketë një dikat elemente të rinj, sidomos në elementin e ngjyrës, pasi duke diskutuar edhe me qytetar të vjetër, por edhe me historian, por edhe me meraqet e disa miqve tanë të historian që fatkeqësisht edhe nuk jetojnë më. Godina e Muzeut Kombëtar të Pavarësisë ka qenë ngjyrë gri. Po një gri e hapur e lehtë. Pak dhe kemi pasur një debat me specialistët e Ministrisë së Kulturës, për arsye se ata mendojnë që do të ishte kjo ngjyra, dhe ju kemi dërguar edhe foto, qoftë të 1913-s, qoftë të 36-s, qoftë të 75-s, dhe sidomos pas viteve 90 që ka një fotografi me ngjyra. Dhe ka një ide për dhe është lëvruar dhe fondi dhe besoj do ta realizojmë tash gjatë 2020-s për ndryshimin e ngjyrës. Me fjalë të gjithë muret në të katër anët, do të rregullojmë balkonin e flamurit. Ndërkaq që investimi tashmë ka startuar, siç ndiqni edhe nga pamjet në ekran të filmuara gjatë kësaj tenteje nga televizioni 6+1 Vlora, godina është rrethuar dhe pritet të nisë puna për lyrjen e saj me ngjyrë gri. Vendimi është marrë pas disa konsultimeve me historian të qytetit, ndërsa propozimi ju paraqitet edhe Ministrisë së Kulturës, e cila bëri edhe miratimin.